Welcome and thank you everybody for coming today. My name is Kate Schechter. Mirë se keni ardhur dhe faleminderit që jeni prezent sot këtu. Emri im është Kate Schechter. I'm with the American International Health Alliance. Dhe jam me Aleancën Ndërkombëtare të Shëndetësisë Amerikane. So we want to welcome everybody here in Pristina and also in Gjakova, Gjilani, Prizren and Mitrovica. Edhe do doja t'ju uroja mirëseardhje të gjithëve juve këtu prezent në Prishtinë, në Gjilan, Gjakov, Prizren dhe Mitrovic. And today is our second telemedicine conference. Dhe sot kemi konferencën e dytë me radhë të telemjekësisë. And today we have Dr. David Gu from Atlanta, Georgia. Dhe sot prezentues kemi Dr. David Gun, një mjek nga Atlanta, speaking about pediatric emergency medicine. I cili do të na flas mbi emergjencën pediatrike apo mbi mjekësinë e emergjencës pediatrike. Good morning, everyone, and thank you for coming. I see a lot of familiar faces here. Mirëmëngjesi të gjithëve dhe faleminderit që keni gjetur kohën për të ardhur, megjithëse këtu prezant po shoh shumë fytyra të njohura me të cilat jam takuar dhe ditëve tjera më parë. It's nice to see you all. Por më vjen shumë mirë që po ju shoh të gjithëve. I'm here to try to help bring pediatric emergency medicine to Kosovo. Jam këtu për t'ju ndihmuar për të themeluar emergjencën pediatrike këtu në Kosovë. Dr. Stephen Lansky, and a bunch of other people, and I did a project in the Republic of Georgia. Një projekt të tillë në bashkëpunim me Dr. Stephen Lanskin që kemi këtu prezent dhe me një numër të madh të mjekëve të tjerë e kemi filluar dhe e kemi themeluar edhe në Republikën e Georgias. The funding of which came through United States Aid for International Development. Financimi i të cilit është bërë gjithashtu nga fundet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. And the project coordinator was American International Health Alliance. Dhe ku koordinatori atij projekti ka qenë prap Aleanca Ndërkombëtare e Shëndetësisë Amerikane. It may seem difficult to think about pediatric emergency medicine here. Duket paksa vështirë për të pasur prezente emergjencës pediatrike këtu prezente në Prishtinë. But I'd like to show you what we did in the Republic of Georgia. Por do doja t'ju prezantoja atë që kemi punuar në Republikën e Georgias, ex-Soviet country. Ku Republika e Georgias njëhet si një shtet i ex-shteteve sovjetike. So if you wouldn't mind, I'd like to show a short video. Nëse nuk do t'ju pengonte, do doja t'ju shoja një film të shkurt about what we did in Tbilisi, the capital of Republic of Georgia. Mbi atë se çka bëm ne në projektin tonë në Tbilisi, kryeqytetin e Georgias. In drafty rooms under dim light. Në dhomat me lagështi dhe jo të ndriqume si duhet, mjekët e Georgias po mundoheshin t'i mbronin dhe t'i shpëtonin jetat e këtyre fëmijëve me pak medikamente dhe me shumë pajisje të vjetra. Është ky spitali në Asheville, në Tbilisi të Georgias. Mirë po në fund të këtij korridori ndodh diçka krejt tjetër. Për gjatë këtij korridori dhe në pjesën tjetër të këtij objektit është një revolucion i vërtet. Është kryetari i Republikës së Georgias, që është zotëri Saakashvili. In May 2004, Drs. Walker and Sasanya opened the state-of-the-art pediatric emergency unit at Iashvili Hospital, the first in Georgia offering free medical services, an especially critical need in a nation where many cannot afford care. Do të kjo është pjesa e parë ku mjek luftojnë me shpëtu jetënat me pak medikamente edhe me ato pajisje shumë të vjetra prej kohës që i kanë. Është pikërisht spitali pediatrik në Asheville, Tbilisi, Georgia. Dhe ky është korridori prej ku duhet të kalohet në pjesën që del në repartin e emergjencës pediatrike,
ku ndodh një revolucion i vërtet që është bë krahas projektit që është zhvilluar, që veç e përmendi Davidi më herët e prezantoi tek kjo. Kjo është ajo pjesë ku jepet kujdesi emergjent, pediatrik. Ky është një djalë me emrin Luka, i cili po të kishte ardhur para 5 vitesh në po të njëjtin repart. Ishte dashur me prit orët tona me u triazhu edhe për një qepje të ballit, do të shqymet lëkurës, ishte dashur me u triazhu në tjetër repart, edhe derisa të kishte mbri atje për me mbri shërbimin e duhur që ishte dashur me nënshtru, kishte me kalu një ditë e tonë. Mirë po sot në repartin e emergjencës pediatrike, mjeku i parë që do të atakoj Lukën, do t'ja jap edhe tretmanin e duhur kur brenda një kohë shumë të shkurt, ai do të lejohet apo do të lirohet prej këtij reparti dhe bashkërisht me prindët e tij do të mund të shkoj në shtëpi. Do të mjekët e emergjencës pediatrike do të jenë të lejuar që ta bëjnë edhe qepjen e asaj lëkure pa pas nevojën me thirr mjek të tjerë apo me triazhu në repartet e tjera. Kjo është esenca që e këtij filmi edhe që pjesa që nuk po e ndëgjojmë. Ndërsa këtu kemi një tjetër prind i cili paraqitet me 2 binjakët e tij, i cili lavdon punën që bëhet në emergjencën pediatrike për një arsye sepse ai tani nuk ka nevojë me shku prej një mjeku tek mjeku tjetër, por i referohet emergjencës pediatrike qoftë edhe për smundje shumë të thjeshta siç janë skuqjet lëkurës apo kuhjet e deri tek ato probleme që janë më madhore ku fëmia duhet të reanimohet. The Atlanta Tbilisi Healthcare Partnership was born. The calling to be engaged international is very strong, and it's quite unique that once one experiences ndryshimi i procedurës mjekësore të mëparshme dhe partneriteti i madh mes partneritetit gjeorgjian dhe atij amerikan ka bërë që të lindet një projekt i tillë apo thjesht lindet emergjenca pediatrike në Gjeorgji. Mënyra se si ka ndodhur është thjesht që zotri Walker një ditë është marrë në telefon prej dekanit të Fakultetit të Mjekësisë dhe është kërkuar prej tij se çka do të kishim mujt me bë më tepër dikon në botë. Edhe i është ofruar që të shkojnë në një shtet dikun ekskomunist, e cili ku me këtë rast dekani ka propozuar që atë shkojmë ta vizitojmë një herë Gjeorgjën. Dhe kur ka shkuar atje ka pasur me të vërtet ka qenë masë e nevojshme të intervenohet në atë sistem mjekësor. Dhe me këtë rast në maj të vitit it was 2002, May 2002. Dhe në maj të vitit 2002 bashku me presidentin Saakashvili kanë bërë edhe hapjen e kësaj. Më falni, maj 2004, se nuk po më kujtohet, mase veç nuk po e ndëgjojmë. Vitin 2004 e kanë hapë qendrën e parë të emergjencës pediatrike që sot është edhe një shembull për gjithë rajonin. Ky është profesor doktori David Gu, i cili është marrë me trajnimin e gjithë stafit atje. Dhe me shumë mjek tjerë bashkanërisht kanë mundësu hapjen e qendrës emergjente pediatrike. It took about a 5-year period of hard work. Mirëpoj gjithë kjo punë ka marrë dikon një periudhë prej 5 vitesh punë të mundimshme. And the hardest work Dhe puna më e mundimshme was from the doctors and the administrators in the Republic of Georgia. Është dhënë nga mjekët administratorë shëndetësor të Republikës së Gjeorgjës. Today I'd like to talk about pediatric trauma. Sot do të kisha dashur gjithashtu para jush të paraqes edhe traumat pediatrike. I work in an emergency department. Unë jam mjek pediatër dhe punoj në emergjencën pediatrike. Where we see all sorts of trauma. Dhe atë që ka shohim në emergjencën pediatrike gjithashtu janë traumat. And so our responsibility Edhe gjithashtu është në përgjegjësinë tonë is to be able to assess, të jemi të aftë që të vlerësojmë, stabilize, të stabilizojmë, resuscitate, të reanimojmë and provide definitive care. Dhe të japim një kujdes definitiv. Veç një sqarim vogël, kur themi kujdes definitiv, është kujdesi i kohës, do të të kësaj kohe, procedurat e kësaj kohe. For our traumatized children. E në lidhje me rastet e fëmijëve të traumatizuar.
It requires specialized training. Një gjë e tillë kërkon një trajnim të veçantë. And all of our pediatric emergency physicians Kështu që të gjithë mjekët e emergjencës pediatrike are certified tek ne janë të certifikuar in advanced trauma life support. Në shpëtimin e avancuar të jetës ndaj traumave. The hospital I work at, Në spitalin ku unë punoj, Children's Healthcare of Atlanta, në spitalin për kujdesin e fëmijëve në Atlanta, has their own emergency response system. Ka sistemin përgjegjës të emergjencës në vete, do të ngërthen për brenda spitalit, which includes land transport I cili përfshin transportin toksor and air transport. Dhe gjithashtu transportin ajror. And children from all over our region Dhe fëmijët nga I gjithë rajoni jon are shipped into our emergency department. Vijnë apo drejtohen në repartin ton të emergjencës. So today I'd like to give a brief overview Kështu që sot do doja t'japja një përshkrim të shkurt about pediatric trauma. Mbi traumat pediatrike. This cannot be done Kjo nuk mund të bëhet very well in 1 hour. Shumë mirë për brenda një ore. I'd like to just go over some key concepts. Mirë po, do doja që këtu para juve për brenda kësaj ore të paraqisja disa pika kyçe. So today our goals will be Kështu që qëllimet e kësaj janë to outline specific considerations for the pediatric patient, përcaktimi I gjërave të cilat duhet të mirën parasysh apo të jenë në mendje përpara se të kontrollojmë pacientin pediatrik, familiarize our approach to the pediatric trauma victim, të njoftohemi me qasjen ndaj viktimës I cili ka pësuar trauma, po pra çdo herë jemi të folë për traumat pediatrike dhe pacientët tonë janë pediatrik. discuss our management priorities, Në këtë mënyrë ne diskutojmë prioritetet se si të menaxhohet ajo gjendje e fëmisë. and if we have enough time, some case presentations. Dhe nëse do të kemi mjaft kohë pas gjithë zgjidhjes problemit, do të miremi edhe me prezantimin e rasteve. Anytime a child comes in that's injured, Në kujdesin ndaj fëmisë rol kryesor kanë shumë njerëz, pra përfshihen shumë faktorë. there are critical factors that I always need to know. Dhe çdo herë ne duhet të dimë se cilët janë faktorë kritik që kanë kriju një gjendje të tillë. The first thing is how much energy was involved in the accident. Spari duhet të dimë se sa ka qenë volumi I energjisë që është përdorur në shkaktimin e atij aksidenti. So a patient falling 2 feet A ka ra për çfarë lehtësie ka ra fëmia nëse është rrëzu, nëse ka qenë më e madhe se 1 metër apo 1 metër, is different than a patient that falls 10 meters. sepse kjo ndryshon nga pacienti I cili është rrëzu prej lartësisë 10 metra. So we have to prepare differently. Kështu që ne duhet të përgatitemi në mënyra të ndryshme varësisht prej gjendjes që ka pacienti. Also the patient's size, Gjithashtu duhet të dimë madhësinë e pacientit, age, moshën and location of the injury. dhe gjithashtu vendin se ku është lënduar. There are specific considerations when we deal with pediatric trauma. Janë disa gjëra të veçanta të cilat ne I marrim në konsiderat kur bëjmë ekzaminimin pediatrik. The smaller body size Sa më e vogël që të jetë madhësia e trupit, means that the force is concentrated do të thotë se forca koncentrohet in a smaller area. në fusha më të vogla. And so there's more likelihood of internal injury. Dhe me këtë rast, pëlqyeshmëria për të pasur lëndime të brendshme është më e madhe. This is also compounded Gjithashtu kjo kombinohet apo ndërlidhet because there's less body fat and tissue, për shkak se nëse sa më I vogël të jetë pacienti, aq më pak do të ketë masë yndyrore në trupin e tij, to protect the internal organs. e cila do të mbronte organet e brendshme. Also because babies are very flexible, Edhe për një arsye tjetër se bebet janë shumë fleksibile, the ribs and the bones brit dhe eshtrat e tyre don't provide as much protection either. nuk I japin bebes një mbrojtje të duhur.
The head is relatively larger in children than in adults. Nëse marret në proporcion me trupin, zakonisht te fëmijët koka dalës është më e madhe se sa tek të rriturit, do thotë masa më e madhe është në kokë se sa tek rriturit që është në trup. There's just an increased likelihood of having a head injury. Dhe me këtë rast, dalse tek fëmijët e moshave të ulta zakonisht është më e pëlqyeshme që gjatë rrëzimit të marrin lëndime në kokë, më tepër se sa në trup. And since the neck is also shorter and Dhe gjithashtu për shkak se qafa tek fëmijët është më e shkurt, it also has to support a heavier head. Gjithashtu duhet t'ja mbështesim edhe qafën. And provides in more force to the cervical spine. Dhe me këtë rast t'i japim mbështetje edhe boshtit kurizor. This diagram Ky është një diagram shows during development of a child që tregon zhvillimin e një fëmie the proportion of the head size. në proporcion me madhësinë e kokës. So knowing this, Pra duke marrë parasysh këtë, in younger children, tek fëmijët e moshave të reja, this plays an important role koka luan një rol mjaft të rëndësishëm in how we assess these patients. në mënyrën se si e vlerësojmë pacientin. There's also other considerations for the pediatric patient. Ka edhe disa gjëra tjera që i marrim në konsiderat në ekzaminimin e rasteve pediatrike. Temper regulation is very, very important. Ku rregullimi i temperaturës është një prej këtyre pikave shumë me rëndësi. And these children that are transported from the scene Edhe fëmijët të cilët transportohen nga qendrat të tjera often are very hypothermic. Shumë shpesh na vijnë hipotermik. They also have problems with hypoglycemia. Dhe më pas këta fëmijë gjithashtu do të kenë probleme me hipoglikeminë. And an injury in a young infant Dhe lëndimet tek fëmijët e moshave të reja may often result gjithashtu mund të rezultojnë in a long-term disability me paaftësi afatgjate for the rest of the child's life. për gjithë pjesës tjetër fëmijërisë që ju mbetet. So we want to do all we can Ajo çka ne bëjmë është gjithë ajo që mund të bëjmë to help this patient. për ta ndihmuar atë pacient. The psychological factors are very important too. Gjithashtu faktorët psikologjik janë shumë të rëndësishëm. In terms of trauma care, Kur ballafaqohemi me trajtimin e traumës apo kujdesin ndaj traumës, we follow a specific protocol. Kemi protokolet veçanta të cilat i marrim parasysh apo i vijojmë. This is a systematic approach. Dhe për të përcjellë protokolet të tilla ne këtu kemi të bëjmë me një qasje sistematike. And we'll be going through all these shortly. Dhe ne do të shiqojmë këtë shkurtimisht. Your primary survey, Analizimin primar, secondary survey, resuscitation. Mandej kemi analizimin sekundar apo reanimimin dhe pra i sfari vjen reanimimi, mandej shkon ekzaminimi sekundar. We'll be going through each of these, but we'll be going through each of these letters. Ku ekzaminimin primar do ta bëjmë duke shkuar në secilën prej këtyre shkronjave. Airway, ku A-ja qëndron për rrugët e frymarrjes, breathing, B-ja qëndron për frymëmarrjen, circulation, C-ja për qarkullimin, disability, D-ja për paaftësinë and exposure. dhe E-ja për ekspozimin. The airway actually is also part of the cervical spine evaluation. Rrugët e frymarrjes janë gjithashtu të ndërlidhura me shtyllën kurrizore. And in any traumatized patient, Ku tek çdo pacient i traumatizuar, one of our first considerations, një konsiderat të parë që ja kushtojmë, again because of the size of the head and the neck, është mobilizimi i qafës dhe mbështetja e shtyllës kurrizore. we use specialized cervical spine immobilization. Gjithashtu kemi pasur në konsiderat edhe mobilizimin e shtyllës kurrizore.
And often when the patient arrives at our emergency department, zakonisht me pacientët të cilët vinë nga tereni në qendrën tonë emergjente, we immediately change out ne menjëherë the cervical spine immobilization I ndrojmë mobilizimin e shtyllës kurrizore to the best product we have. me produktin më të mirë që e kemi në qendër. Dhe pjesë të tjera ishin qarkullimi, paaftësia dhe ekspozimi I kontrollit apo kontrolli ndaj ambientit. Primary survey and resuscitation are done simultaneously. Edhe vlerësimi primar, edhe reanimimi bëhen në të njëjtën kohë, simultant. First thing is to always establish an airway Së pari, sigurojmë se rrugët e frymarrjes janë të hapura and apply oxygen. Dhe aplikojmë oksigjenin. Establish IV access. Më pas vendosim në qasje intravenoze sipas nevojës. And depending on the severity, Varësisht nga ashpërsia e gjendjes së pacientit, we use peripheral lines, central lines, or ne interosseous. përdorim lindra intravenoze periferike, qendrore apo intraoseale, We want to correct any life-threatening process immediately, sepse dojmë që të korrigjojmë çdo pengesë në procesin tonë menjëherë and arrest any ongoing process. dhe mandej të vazhdojmë me çdo proces tjetër të radhës. In terms of the airway, we want to assess for patency, Arsyeja pse ne dojmë të vlerësojmë rrugët e frymarrjes apo frymarrjen e pacientit and obstruction. janë sigurimi I kalueshmërisë së ajrit dhe gjithashtu shikohet nëse ka ndonjë obstruksion të rrugëve të frymarrjes. So, unless we have a definite airway, Nëse do të kemi rrugë të lira të frymarrjes, we want to make sure that we establish one. Nëse nuk do të kemi rrugë të lira të frymarrjes, ne do të përpiqemi që t'i themelojmë ato, pra t'i lirojmë rrugët e frymarrjes. First thing we'll do is open the airway Ajo gjë që bëjmë mas pari është se I hapim rrugët e frymarrjes, with a chin lift, ku e ngrim mjekrën dhe e shtym kokën prapa. and we'll clear the airway with suctioning. Më pas I lirojmë rrugët e frymarrjes me anë të aspirimit. If we need to, we can place an oral airway. Nëse do të jetë e nevojshme, do të vendosim edhe pajisje orale. This requires an unconscious patient. Ku për vendosjen e pajisjeve orale kërkohet që pacienti të jetë pa vedije, And then we'll ventilate or intubate as necessary. dhe do ta ventilojmë dhe intubojmë sipas nevojës. There are certain anatomic differences in a child and an adult. Janë edhe disa ndryshime anatomike në krahasim me pacientët e moshave të reja të fëmijëve dhe të rriturve. Children have a much bigger tongue, Zakonisht fëmijët kanë gjuhë më të madhe and their larynx is more anterior. dhe laringsi I tyre është më në anterior. So their normal breathing position is what they call a sniffing position. Dhe mënyra e frymarrjes së tyre është më e shpejtë dhe më nëpërmjet hundës, do të thotë hundore. Their trachea is also a lot more softer and more compliant. Trakea e tyre është gjithashtu më e dobët dhe më e butë. So as we talked about initially, we also have to immobilize and protect the cervical spine. Siç e thamë edhe fillimisht më parë, çdo herë duhet mobilizohet edhe shtylla kurrizore. And it's very important to maintain a neutral position. Dhe është shumë mirë që të mirëmbahet një pozitë neutrale. Anytime you have to manipulate the head Çdo herë që do të keni nevojë për të manipuluar me kokën or the airway. apo me rrugët e frymarrjes. We want to expose the head and neck, Ajo që ka ekspozon kokën dhe qafën, remove all clothing, duhet ta zhvishni pacientin tërësisht
And we want to inspect for signs of injury. Dhe nëse dyshojmë se ka ndonjë shenjë të lëndimit, Deviation of the trachea. Devijimi I trakes, And then any asymmetry of the chest wall. apo ndonjë asimetri e murit të krahërorit. We want to listen to the lungs Atër do të dëgjojmë mushkrit, for any abnormal signs. nëse do të dëgjojmë ndonjë zë apo zhurmë abnormale në frymarrje, Like dullness, sikurse është dënusi, RALS, fishkëllim or stridor. ose stridar. As I said before, we always administer high flow oxygen. Siç ju thash edhe më herët, gjithmonë e bëjmë administrimin e rrjedhës lartë të oksigjenit, Ventilate as needed. e ventilojmë nëse është e nevojshme. And if there's any signs or symptoms of pneumothorax, Dhe nëse do të ketë ndonjë shenjë të pneumotoraksit, we'll do a immediate needle decompression, do të bëjmë menjëherë dekompresimin e shpejt me anë të gjilpërës, followed by insertion of a chest tube. e cila përcillet me anën e incizionit të tubit torakal. We monitor every patient with a pulse oximeter, Secili pacient joni monitorohet me anën e puls oksimetrit. and we have end-tidal CO2 monitors in all our trauma bays. Gjithashtu në çdo dhomë të monitorimit kemi edhe monitorin CO2 endotrakeal. In terms of our circulation C, Kur kalojmë tek pika C, që kemi vlerësimin e qarkullimit, first thing we were going to do is look for any signs of hemorrhage. gjë e parë që do të bëjmë është identifikimi nëse ka ndonjë gjakderdhje të jashtme, And then check for signs or symptoms of internal hemorrhage. dhe më pas kontrollojmë nëse ka shenja apo simptoma për gjakderdhje të brendshme. We checking pulses, Gjithashtu masim pulset, color of the skin, përcaktojmë ngjyrën e lëkurës and capillary refill time. dhe gjithashtu rimbushjen masim kohën e rimbushjes kapilarike. This is very important, this next concept, Kjo është shumë e rëndësi për konceptin e radhës, trying to classify the quantity or amount of hemorrhage. ku bëhet apo tentohet të përcaktohet sasia apo shkalla e gjakderdhjes që mund të jetë. Roughly, if we can look at percentage of blood loss, Nëse shpejt do të mund të shikojmë në sasinë e gjakut të humbur, we can divide it up into less than 25%, ne zakonisht këtë e ndajmë në 3 pjesë, në humbje gjaku në më pak se 25%, 25 to 40%, humbje gjaku 25 deri në 45%, or greater than 45%. dhe më e madhe se 45%. And this is a table, Edhe këtu kemi një tabelë, very busy. e cila është shumë e ngarkuar, siç po e shihni. If you'd like to get this, this is in the Advanced Trauma Life Support book. Në qofse doni me ju referu matutje gjatë punës ju e keni në librin e shpëtimit të avancuar tjetës nga traumat, Or we can classify ose ne këte mund të bëjmë anë klasifikimit, by the class of hemorrhage class 1, duke bë vlerësimin e klasave të hemoragjisë, less than 15% ku blood loss. klasën e parë kemi me humbje gjaku më pak se 15%, You will have minimum tachycardia, ku do të keni gjanë minimale që do ta keni është takikardia, or and the rest of your vital signs should remain normal. ose të gjitha shenjat e tjera do të jenë normale dhe vitale. Class 2 hemorrhage, Klasa e dytë e humbjes së gjakut 15 to 30% do blood të jetë loss, 15 deri në 30% humbje, and it's you can see tachycardia, ku shprehet takikardia, tachypnea, takipnia, and decreased blood pressure. gjithashtu edhe shtypja e gjakut do të bie, Decreased pulse pressure, më falni, shtypja pulsative do të bjen, and normal blood pressure. dhe gjithashtu shtypja normale e gjakut do të bjen. Many of these kids will be anxious. Shumica e këtyre fëmijëve do të jenë të shqetësuar. Class 3 hemorrhage,
ndërsa klasa e tretë e hemorragjisë 30 to 40% blood loss. përfshin 30 deri në 40% humbje gjaku, And this is a complicated hemorrhage dhe kjo është një hemorragji e komplikuar, and will need fluid resuscitation ku do të ketë nevojë për reanimim me fluide and a possible transfusion. dhe mundësisht edhe transfuzion gjaku. Class 4 hemorrhage Klasa e 4 e gjakderdhjes is greater than 40% blood loss. ka të bëjë me humbje më shumë se 40% të gjakut. This is a life-threatening Është një gjendje kërcënuese për jetë, pre-terminal event. që përfshin një ngjarje preterminale And these children will definitely need blood transfusions dhe ky fëmijë definitivisht do të ketë nevojë për transfuzion gjaku and rapid surgical intervention. dhe një ndërhyrje të shpejtë kirurgjike. Blood volumes Vëllimi i gjakut are different in adults and children. ndryshon nga i rrituri tek fëmia, The adult blood volume ku volumi i gjakut is about 70 cc's per kilogram tek të rriturit është dikun 70 mililitra për kilogram or 5 liters. ose 5 litra për person, In pediatrics, ndërsa tek rastet pediatrike the blood volume is higher volumi i gjakut është më i lartë for their weight, në bazë të peshës trupore, about 80 to 90 cc's per kilogram. ku është 80 deri 90 mililitra për kilogram. And these are the systemic response. Oh, never mind. So, we want to talk about blood pressure. Kur flasim për shtypjen e gjakut, I took a picture from the emergency center here e mora, kjo fotografi është nga qendra emergjente këtu tek to, ju, to remind everybody this is a very important vital sign. për kujtuar gjithëve se kjo është një shenjë e rëndësishme vitale. And we use different blood pressures in children depending on age. Edhe matën e shtypjes së gjakut e bëjmë në mënyrë tjetër nga moshat e rritura, varësisht prej moshës së fëmijës që ka. In children that are 1 to 10 years of age, Tek fëmijët që janë 1 deri në 15 vjeç, there is an equation është një ekuacion that represents the lower 5th percentile ku paraqet percentilën e poshtme of blood pressure. të presionit të gjakut, And it's 70 ku kemi 70 plus the age in years plus mosha times 2. herë 2. Okay, so knowing the normal blood pressure Kështu që me këtë mënyrë do të gjejmë shtypje normale të gjakut, allows you to decide e cila ju lejon që të vendosni if a patient is hypotensive. nëse foshnja është hipotensive, And it depends, the blood pressure depends on the age. dhe me këtë rast shihet se shtypja e gjakut varet prej moshës që ka fëmia. So greater than 10 years old, we usually use 90 as a cutoff. Për moshat më të mëdha se 10 vjet, shtypjen e gjakut e marrim 90 të përcaktuar. The diastolic blood pressure should be 2/3 of the systolic blood pressure. Shtypja diastolike e gjakut duhet të jetë 2/3 e shtypjes sistolike. And in hypovolemic or hemorrhagic shock, Dhe në rastet të shokut hipovolemik apo hemorragjik, the pulse pressure is narrowed. Shtypja pulsative të kurët, ngushtohet, And sometimes you won't even be able to find a diastolic pressure. dhe në disa raste nuk keni fare mundësi që të matni shtypjen diastolike. So what we want to do is immediately fluid resuscitate. Ajo që ka bëjmë me njëherë është reanimimi me anë të fluideve. We want to apply pressure to any bleeding site. Kështu që në këtë rast vendosim një vijë intravenose për t'u shmangur humbjeve më të jashtme të gjakut. We want to place 2 large bore IVs. Ku ndonjëherë na ndodh që të vendosim edhe 2 vija intravenose. And we typically give 20 cc's per kilo
of body weight. Dhe zakonisht japin 20 ml per kilogram fluide Per kilogram as a bolus. Pra 20 ml per kilogram si bolos. There's a 3-to-1 rule. Janë 3 deri në 1 rregulla. Where we want to provide 3 cc's Ku njëra thot se duhet japim 3 ml kristaloide per every 1 cc of blood loss. për çdo mililitër gjaku të humbur. So we'll get O negative blood from the blood bank. Kështu që duhet të marrim gjak të grupit 0 negativ nga transfuzioni, nëse doni, if we need to transfuse. nëse do të ketë nevojë të bëhet transfuzionimi i gjakut. We don't often use fresh frozen plasma Nuk përdorim aq shpesh plazmat freskëta dhe të ngrira, unless there's massive hemorrhage. Vetëm në rastet kur kemi hemorragji masive, atëherë aplikojmë këtë. We also have an auto transfuser, Gjithashtu kemi edhe transfuzion. so we can give. Sometimes we can give blood back to the patient if it's in their chest. Kështu që mund të japim gjakun, t'ja kthejmë gjakun në trup pacientit, For very severe victims. sidomos tek rastet e rënda të viktimave. D is disability, D-ja tham se qëndronte për paaftësi apo disabilitete. and this is the where we use the Glasgow Coma Scale. Dhe kjo është pika ku e përdorim edhe shkallën e Glasgow Comës. And this is primarily used for head injuries. Dhe kjo është për rastet e rënda të lëndimeve të kokës. And for pediatrics, it's modified. Ndërsa për rastet pediatrike kjo do të modifikohet. And there's what we use is a mnemonic. Rastet tjera kur e përdorim është gjithashtu rastet pneumotike, Alert, ku gjallëria e fëmisë response with the verbal stimuli, gjallëria e fëmisë është se përgjigjet ndaj dritës, painful stimuli, ndaj stimulimit me dhimbje, or unresponsive. ose mund të jetë edhe fare i papërgjithshëm, nuk reagon fare. And we're also going to obviously assess pupillary size and response. Kështu që me këtë rast në këtë mënyrë ne miremi me shkallën e përgjithshmërisë fëmisë dhe mënyrën se si përgjigjet ose si reagon. Here's a Glasgow Coma Scale Këtu e kemi shkallën e Glasgow Comës for adults. për të rritur. The lowest the Glasgow Coma Scale you can have is a 3. Shkalla më e ulët e Glasgow Comës matet me anën e këtyre 3 shtyllave. And this is a Glasgow Coma Scale modified for children. Dhe kjo është shkalla e fëmijëve, shkalla e Glasgow Comës për fëmijë, që është e modifikuar prej asaj të rritunve. I just have, I've made it a little bit bigger for you on the next couple slides. Do të mundona që në slajdet e radhës këto të jenë më të smadhume që më mujt me i pa. So it has to do with eye opening, Pra shohim se si reagon fëmia në hapjen e syve, best motor response, ku kemi shkallën më të lartë të përgjegjshmërisë apo të reagimit deri tek shkalla më e ulët ku nuk përgjigjet fare, and best verbal response. dhe kemi përgjigjen më të mirë verbale, do të fëmiu flet ose nuk reagon fare, nuk flet fare. For a mild head injury, our Glasgow Coma Scale should be 14 or 15. Sorry, say it again. For a mild head injury, our Glasgow Coma Scale Për lëndimet e lehta të kokës, atëherë shkalla e Glasgow Comës duhet të jetë 14 deri në 15. and moderate head injuries, our Glasgow Coma Scale Për lëndimet e moderuara ose mesatare të kokës, shkalla e Glasgow Comës do të jetë 9 deri në 13. typically with a Glasgow Coma Scale of 9 to 13, we'll do a CT scan and Zakonisht kur viktima do të ketë lëndime të moderuara të kokës ose lëndime mesatare, tretmani që vjen pasus do të jetë
nështrimi ndaj një CT-je, Glasgow Coma scales of 3 to 8 ndërsa shkalla e Glasgow Comës 3 deri në 8 show evidence of severe head injury. jep evidencë të lëndimeve të rënda të kokës. And so we would never send this patient to CT Kështu që në këto raste asnjëherë nuk I dërgojmë për në CT, until we've adequately stabilized them. derisa ti stabilizojmë në mënyrë adekuate, And this stabilization dhe ky stabilizim will necessitate intubation. do të mund të ketë të nevojshme edhe intubimin. Typically, when we intubate head injury patients, Zakonisht ne I intubojmë rastet e lëndimeve të rënda, we use rapid sequence intubation, ku pacienti I kushtohet një intubimi të posaçëm rapid, which decreases, e cili shton më falni, increasing intracranial pressure presionin endotrakeal, with e rritë presionin endotrakeal, because normally with head injuries, sepse zakonisht me lëndimet e kokës, there's a loss of autoregulation. humbet autorregulimi, In terms of intracranial pressure. krahasuar me presionet intrakoronare, kraneare, intrakraneare. This is the same disability we talked to earlier. Kjo është paftësia apo pika D që veç folëm pak më herët. This is very important to take off all the patient's clothes. Është shumë e rëndësi tek pika E apo tek ekspozimi që para ekzaminimit t'ja largojmë rrobat, ta zhveshim And to expose the back. dhe t'ja ekspozojmë shpinën. Remember, if you take off somebody's clothes, Mbani mend se nëse je largojmë gjithat rrobat dikujt, they'll be more likely to get hypothermic. Mundësia që pacienti të bëhet hipotermik është më e madhe. So we have warm blankets Kështu që duhet të kemi të pranishme disa mbulesa të ngrohta, batanie, for all of our trauma patients. për të gjithë pacientët tonë traumatik, We have a blanket warmer right in the trauma room. ku kemi një batanie të ngrohtë më njëherë pranë krevatit në dhomën ekzaminimeve traumatike. We want to do a brief history. Duhet më mirët edhe një histori e shkurt, We call it our ample history, që ne e quajmë ample historia, which includes allergies, ku përfshihet alergjia, medication, medikamentet, past medical history, e kaluara e pacientit, their last meal, ushqimi I fundit që e ka ngrënë pacienti, and the events or environmental exposure related to their illness. dhe ngjarjet apo ambienti në të cilin është lënduar viktima. Also, in the trauma victim, Gjithashtu tek viktimat me trauma, we'll use some adjunctive techniques, gjithashtu përdorim edhe disa teknika ndihmëse, like a gastric tube. sikurse është tuba gastrike. If you have severe facial trauma, Nëse keni një traumë të rëndë të fytyrës, you may want to forego the gastric tube. ndoshta do duhet ta kalonit edhe tubën gastrike. I've seen a slide of a gastric tube going into somebody's brain. Kam pa edhe një slide ku ka pas rast që tuba gastrike kur është vendos ka shku drejtim trunit. Typically, we'll use the gastric tube Zakonisht ne përdorim tubën gastrike to see if there's blood in the stomach. për të pa nëse ka gjakderdhje në bark. Similarly, Ngjajshëm me këtë, we'll use urinary catheter gjithashtu përdorim edhe katetrat urinare to see if there's blood in the bladder për të pa nëse ka gjak në fshikës or urinary tract. apo në traktin urinar. If there's blood at the urethral opening, Nëse ka gjak në pjesën e jashtme të traktit urinar, we won't put the catheter in. ne nuk do të aplikojmë katetren, Or if there's a high riding prostate, apo nëse kemi një shtim
të lartë punës prostatës on the rectal examination, në ekzaminimin rektal, then we won't put the urinary catheter in. prap nuk do ta vendosnim katetrën urinare. We feel like everybody should get an electrocardiogram. Gjithashtu sigurohemi që të gjithë të bëjnë një EKG To look for any arrhythmias për të pa nëse është prezente ndonjë aritmi or signs of a myocardial contusion. ose shenja të miokarditit. Our radiologic studies Në ekzaminimet radiologjike, are typically done right in the trauma room. zakonisht I bëjmë për brenda dhomës për ekzaminime traumatologjike, The patient will not leave the trauma room sepse pacienti nuk do ta lirojë dhomën traumatologjike for these examinations. për një ekzaminim të tillë. And the examinations are going to be Dhe ekzaminimet për radiologjike që do të bëhen janë the lateral C-spine, ekzaminimi lateral I shtyllës kurrizorit, chest, abdomen, and pelvis. ekzaminimi radiologjik I krahërorit, abdomenit dhe pelvisit, Our laboratory analysis analizat laboratorike is going to include a complete blood count, do të përfshin numrimin komplet të rruzave të gjakut, electrolytes. elektrolitet, We're going to make sure to get an amylase, a lipase, and liver function studies. gjithashtu edhe analizat kimike për amilaza, lipazat, We're going to type and cross patients. gjithashtu do të bëjmë edhe ndërlidhjen e neutrofileve And get our clotting studies, dhe do të vazhdojmë edhe me analizat të tjera të rodhës, check a urine analysis for sikur blood, se janë analizat e urinës për të pa prezencë gjakut then a hemocult. dhe gjithashtu hemokulturën. That's all in our primary survey. Gjitha ajo I përkiste ekzaminimit primar, That's done very rapidly. e që është bërë shumë shpejt, është paraqit shumë shpejt para jush, It just takes me a long time to talk about it. por edhe atje në dhomë bëhet shumë shpejt, mirë po këtu me prezentu para jush, me folë është pak ma gjatë. After the primary survey, we'll do the secondary survey. Pas ekzaminimit primar, kalojmë në ekzaminimin sekondar, Which it includes a full head-to-toe physical exam. ku ekzaminimi sekondar përfshim një ekzaminim të plot prej kokës deri te gishtrinjt. This is a very detailed exam. Edhe është një ekzaminim shumë I detajshëm. Sometimes you'll find a small gunshot wound, Nga një herë përqendrohemi në pikë të veçantë or a puncture wound. apo në një shpim, në plagë shpuse, That wasn't initially apparent, e cila fillimisht nuk është vërejtur, but could be life-threatening. por e cila do të jetë kërcënuese për jetë. Also, for the secondary survey, Gjithashtu në ekzaminimin sekondar are some x-ray studies janë disa studime radiologjike where the patient will have to leave the department. ku pacienti duhet ta lëshojë departamentin për t'u nënshtruar këtyre ekzaminimeve, We will never send an unstable patient por ne asnjëherë nuk e nisim pacientin e pastabilizuar mirë for a diagnostic study për studime diagnostifikuese, because many patients sepse shumica e pacientëve will deteriorate in the CT scanner. do të përkeqësohen në dhomën e skenimeve për CT. Sometimes we scan the child from head to toe, Nga njëherë bëjmë skenimin e fëmisë prej kokës deri tek gishtat e kamës, depending on the situation. varësisht nga situata që e kemi. After we stabilize the patient, Pasi ta stabilizojmë pacientin, the considerations that we talked about earlier ajo që marrim në konsiderate që e thamë edhe më herët, for the pediatric patient, tek pacientët pediatrik, again, would be hypothermia, është hipotermia, and then we would want to reassess and monitor our airway, breathing, and circulation. gjithashtu do donim të rivlerësonim rrugët e frymarrjes dhe qarkullimin e frymarrjes, Our urine output,
gjithashtu edhe nxjerrjen e urinës and make any necessary consultations. dhe të bëjmë kontaktime apo konsultime të nevojshme. In our institution, Në institucionin tonë, we have a trauma alert system ne kemi sistemin alert për trauma and a trauma stat system. dhe sistemin e qetë për trauma. Anytime a patient is coming to the hospital, Çdo herë që pacienti do të vjen në spitalin tonë, our team contacts us, ekipi jonë na kontakton neve, and if there is a child that has life-threatening injury, edhe nëse në drejtim spitalit tonë është nisur një fëmijë i cili ka lëndime të kërcënuese për jetë, the trauma team is required to be in the ER. Kërkohet që ekipi i traumatologjisë të jetë prezent në dhomën e emergjencës And the operating room is started up. dhe sala operative fillon të bëhet të përgatitet, Our trauma team consists of ndërsa ekipi ynë i traumatologjisë përbëhet nga a traumatologist who is a pediatric surgeon, traumatologu i cili është kirurg pediatër, a neurosurgeon, një kirurg neurolog, an orthopedist, një ortoped, an anesthesiologist, një anesteziolog and our emergency medicine physician. dhe një mjek i mjekësisë emergjente. The ancillary services Ndërsa shërbimet përgjegjëse, that are required to be there të cilat kanë kërkuar që një ekip i tillë të jetë aty, include the lab, përfshin laboratorin, x-ray, radiologjin and one of our child life specialists. dhe disa specialistë të tjerë mbi shpëtimin e jetës të fëmisë. The child life specialist Kur flasim për specialistin e jetës së fëmijëve, takes care of the psychological concerns ky specialist mirret me kujdesin psikologjik ndaj fëmisë of the traumatized child. dhe të fëmisë të traumatizuar. For definitive care, Në kujdesin definitiv, if the patient's in an outlying area, nëse pacienti gjendet në zonën ku ne ndodhemi, they'll be transferred to our hospital. do të transferohen në qendrën tonë If I have the patient dhe nëse un kam pacientin and they need to go to the operating room, i cili do duhet të nënshtrohet një operimi në sallën operative, I'll facilitate that, unë do ta ndihmoja këtë, or I'll facilitate transfer to the pediatric intensive care unit. ose do ta ndihmoja transferimin e këtij pacientit në kujdesin intensiv pediatrik. There are specialized pediatric trauma scales. Këtu i kemi një shkallore të traumës së rasteve pediatrike. I'm just going to go over them very briefly. Do të kaloja nëpër to shkurtimisht. It's interesting that if you're younger, Është me rëndësi se nëse jeni i moshës së re, you get negative numbers do të keni numra negativ, because again, the pediatric trauma patient sepse prap raste traumatike pediatrike has a higher likelihood kanë pëlqyeshmëri më të lartë of a very serious injury. të lëndimeve më të rënda, This score down here ndërsa ky numër këtu poshtë is predictive of mortality 99% of the time. është parashikimi i mortalitetit të lëndimeve traumatike, që minimumi është më pak se 1%. Was it backwards? Oh, we don't have the rest of the slide. Më vjen keq se pjesa e poshtme e slide-it nuk po duket. Let me tell you, the score of less than 1 Më leoni t'ju tregoj se numri më pak se 1 has a 99% mortality. Do të thotë se ka pëlqyeshmëria për të vdekur është 99%. This score greater than 8 Ndërsa ky numër që do të thotë më i madh se 8% has a 99% survival. është i barabartë me 99% pëlqyeshmërisë për të shpëtuar. All patients should receive oxygen. We talked about this. Tham se pacientët e ne gjithashtu marrin oksigjen shtesë.
We should always check the blood pressure. Çdo herë shikojmë për shtypjen e gjakut, atë sistolike dhe diastolike. We want to look at their disability. Ne gjithmonë shoqërojmë paftësitë e pacientit. Wounds and soft tissue injuries. Plagët dhe llojet e plagëve apo lëndimeve të indeve të buta. Fractures or any musculoskeletal problems. Nëse kanë fraksione apo lëndime muskulare. So that's what comprises the pediatric trauma score. Dhe krejt kjo është një kombinim ekzaminimesh në trajtimet e traumës pediatrike. So part of our goal here in establishing pediatric emergency medicine Dhe qëllimi ynë për themelimin e emergjencës pediatrike. I'm missing a slide, sorry. Is to have a specialized area to handle these pediatric patients. Është që të kemi një fushë specializimi për të kujdesur për këto raste të pacientëve. In our hospital we have specialized trauma rooms. Sepse në spitalin ton kemi dhoma të specializuara për traumatologji. That have overhead x-rays and ku sipër çdo tavani të dhomës gjendet pajisje radiologjike portable and size specific equipment. Dhe shumë pajisje të tjera shkencore. This is the Broslow tape. Për shembull këtu e kemi një shirret ekzaminues. And basically what you see here is a way to measure the child. Dhe ajo që po shihni këtu mbi përdorimin e atij shiriti është matja e madhësisë së fëmisë me anë të atij shiriti. To give us accurate information. E cili na jep të dhënat e sakta On the right size. Në madhësinë e duhur. Of our equipment. Të pajisjeve që ne duhet i përdorim. And the amounts of medicines to give. Edhe sasinë e medikamenteve që duhet i përdorim. So for example, for a 4 kilogram child, për shembull për një fëmijë të moshës 4 kg, having a seizure, i cili ka konvulsione, ethe, temperaturë, this would be the dose of medicine to give. Kjo është doza e medikamenteve që duhet t'i jipen. And so we have this very easy way to give the right amounts. Kështu që vetëm me anën e matjes të atij shiriti ne vim tek sasia e cila duhet t'i jipet pacientit. These are some other examples. Ndërsa këtu janë disa raste të tjera varësisht prej peshës. Let's talk about some cases here. Le të flasim për disa raste me që jemi këto. A patient arrives in the emergency department. Është ky një rast, një pacient i cili ka ardhur në dhomën e emergjencës. The patient is on a backboard. Pacienti është i shtrirë në shpinë. He's in a cervical spine collar. Po e shihni që ka kollarën për mobilizim të boshtit kurrizor. And has his head immobilized. Gjithashtu i është mobilizuar edhe koka. We want to do our primary survey. Do t'ja bëjmë ekzaminimin primar. And we want to see if he's responsive. Dhe ne dojmë me ditë nëse reagon, nëse përgjigjet ndaj nesh. First of all, we'll look at the airway. Së parja kontrollojmë rrugët e frymarrjes. And pay very close attention to his cervical spine. Edhe gjithashtu i kushtojmë rëndësi të veçantë mobilizimit spinal. So you might see that he has an injury here. Ju mund të vreni se ka edhe një lëndim këtu. But we're not going to pay attention to that right now. Tek e cila ne tani nuk i kushtojmë rëndësi. We're going to do our systematic approach. Sepse jemi duke I bë qasje sistematike. Right at the head of the bed is all the airway equipment. Ndërsa me njerë në kratë të shtratit janë të gjitha pajisjet e nevojshme. Our suctioning devices. Ku kemi pajisjet aspiruse. Our intubation equipment. Pajisjet për intubim. This is our intubation cart. Dhe këtu e kemi edhe kutin pajisjeve intubuse.
apo sirtarët e pajisjeve intubuse, Oxygen delivering devices are right here. ku gjithashtu kemi edhe pajisjet për shpërndarje të oksigjenit, Our chest tubes are along the shelves. tubet e krahërorit apo katetrat e tjera janë të gjitha të vendosura në rafte, We have things like rapid infusers ku kemi katetrat për infuzion and all equipment for blood infusion. dhe gjithashtu pajisjet të tjera të nevojshme për infuzion gjaku, për transfuzion gjaku. After we do our primary survey, we'll always expose the patient. Para se në vazhdim të ekzaminimeve gjithashtu bëjmë edhe ekspozimin e pacientit duke ia zhveshur rroba. And be sure to roll them and so we can examine their back. Dhe në këtë mënyrë sigurohemi që ta rrotullojmë me kujdes për ta ekzaminuar shpinën. You see that we've taken off his clothes now Po shihni që tani veç ja kemi zhvesh gjitha teshat and we're examining his extremities. dhe po i ekzaminojmë ekstremitetet e pacientit. So, we did airway, Pra i pam rrugët e frymarrjes, we looked at his breathing, po pam se merrte frym, checked his circulation, kontrolluam qarkullimin, looked at his disability, kontrolluam paftësinë and then we exposed him. dhe më pas e ekspozuam. The basic parts of our primary survey. Dhe këto janë pikat bazike të ekzaminimit primar. Let's go through one case, and then I think we can stop because of time. Le të marrim edhe një rast tjetër. This is a 6-year-old Kemi këtu një rast një 6 vjeçari, who was restrained in a high-speed motor vehicle collision. i cili është viktimë e një aksidenti automobilistik për shkak të shpejtësisë madhe. He arrives by EMS to the trauma bay, Vjen nga shërbimi emergjent shëndetësor në and, njësinë e traumatologjisë. and it took the team 30 minutes to get him out of his vehicle. Dhe janë dashur fëmijët 30 minuta kohë për të arritur në qendër, për ta nxjerrë nga automobili i cili ka bë aksident, më falni. What questions do we need to answer? Atëherë çfarë pyetjesh na duhet të bëjmë And how do we proceed at this time? dhe si duhet ta procedojmë këtë rast më tutje? Started our primary survey. Do të fillojmë menjëherë me ekzaminimin primar. We examine his airway I ekzaminojmë rrugët e frymarrjes, and his cervical spine. gjithashtu edhe shtyllën kurrizore, He's on a backboard është i shtrirë në shpinë and properly immobilized. dhe imobilizuar si duhet. We'll look at his breathing. Atëherë shikojmë se si merr frym And our airway management dhe menaxhimi I rrugëve të frymarrjes will be to place the child on high flow oxygen është që pacienti të vendoset në rrjet lart të oksigjenit and place him on monitors dhe të vendoset në monitorim pulsoksimetër, heart rate and oxygen saturation. ku do të matet frekuenca e zemrës dhe saturimi. Okay, C. We've done A, B. Now we're on C. Circulation. Me që përfunduam A dhe B, atëherë kalojmë në C që kemi të bëjmë me qarkullimin. His heart rate is 180, Dhe shohim se të rroturat e zemrës janë 180, which is very tachycardic. që tregon se është shumë takikardik. His pulses are weak peripherally Pulset periferike I ka të dobta, and present centrally. ndërsa pulset qendrore janë prezente. He has delayed capillary refill time. Ka rimbushje kapilarike të vonuar. His extremities are cool and clammy. Ekstremitetet janë të ftohta dhe të djersitura. What about his blood pressure? Çka do të ndodh me shtypjen e gjakut? Si është shtypja e gjakut? Someone is saying low blood pressure. It is low. Natyrisht se është I We ulët. have to take it and we have to calculate it. Duhet ta masim dhe duhet ta kalkulojmë. Okay? We're going to go ahead and start treating him immediately. Dhe kështu pas vlerësimit primar do ta trajtojmë menjëherë. And we'll go ahead and give him the lactated ringers, crystalloid. Do t'ja vendosim vinë venose dhe do ta trajtojmë me boluse prej 20 ml për kilogram me laktat ringeri, At 20 cc's per kilogram. pra 20 ml për kilogram.
This fluid is pushed in as fast as possible. Ndërsa këto fluide ipen pacientit aq shpejt sa është e mundur. And with our rapid infuser, we can get a liter in maybe 10 or 15 minutes. Me anën e pompës infuzive, kjo sasi mund të jepet për brenda 10 deri 15 minutash. We're going to notify the blood bank. Gjithashtu do të ta bëjmë me dije transfuzionin e gjakut për një rast tillë që e kemi. And I'm going to have to sign a release. Dhe nëse duhet të plotësohet ndonjë urdhëresë apo kërkesë, Signed by 2 physicians. Duhet në spitalin ton duhet të nënshkruhet nga 2 mjek To obtain O negative blood. për të mundur të mirret sasi e gjakut 0 negativ. Now we need to look at his disability D. Më pas do të t'i referohemi pikës D, që është paaftësia. His eyes are open. Shohim nëse i ka sytë e hapur. He localizes the pain. A e lokalizon dhimbjen pacienti vet? He is moaning and A është i shqetësuar, ma ankohet? inconsolable. A është i parehatshëm? And we can't understand anything he's saying. Dhe apo është pa vedi dhe nuk mund të kuptoj çfarë do që ti të thush. So we need to use the Glasgow Coma Scale Kështu në këtë rast duhet t'i referohemi shkallurës Glasgow Comës to grade the type of head injury he has. për të parë ose identifikuar llojin e lëndimit që e ka. I can never remember it. Unë asnjëherë se mojnë mend për mendsh. So I have it on the wall. Gjithmonë e kam të ngjitën në dhomë, përpara se cilës dhomë në mur. So I can just say, okay, this is what this is, this is what this is. Kështu që çdo herë i kthehem dhe them, okay, kjo është ajo që unë po e shoh tash, kjo është ajo që e kemi tash. I don't want to have to think about this. Mi u thonë drejtën dhe nuk du me u lodh me e mbajt mend, kur e di që është shumë alet me pas aty në muri me u referu sa herë që kam nevoj. So, his Glasgow Coma Scale is eyes open equal 4. Pra në bazë të shkallorës të Glasgow Comës, shohim se sytë janë të hapur, është barabart me 4. Localizes the pain, E lokalizon dhimbjen, and he's moaning and confused. dhe ankimet e tij krijojnë konfuzion, nuk janë mirë dallume. Okay? So, he gets it. Glasgow Coma Scale of 12. Kështu që shihet se shkallorja e Glasgow Comës na drejton tek numri 12, Which is a moderate head injury. Ku numri 12 është i barabart me lëndim të moderuar të kokës. Now we're still on our primary survey, but we're at E. Tani akoma jemi në ekzaminimin primar, por kalojmë tek shkronja e ekspozimi. We take off his clothes, Ja zhveshim të gjitha rrobat and he's actually wearing a seat belt. dhe shohim se pacientin në vetur ka qenë duke bartë rripin mbrojtës. Something I've noticed Kjo është diçka që unë e vrej that many Albanians do not do. këtu në Kosovë, se shumica e shqiptarëve nuk i bërtoni rripat të sigurisë gjatë vozitjes. And his temperature is 34 degrees Celsius. Dhe gjë tjetër që bëjmë pas zhveshjes është matja e temperaturës, e cila në atë moment është 34 shkallë Celsius te ky rast. Because he was outside Arsyeja që temperatura është 34 është se ka qenë jashtë for a long time. për një kohë të gjatë. Do të thotë ka ngecë në veturë 30 minuta derisa është nxjerr prej veturës. So in terms of our environmental management, Mënyra e menaxhimit të ambientit tek ne we want to put some warm blankets on him. Bëhet në atë mënyrë që e mbulojmë pacientin me disa batanije të ngrohta. And we have a fluid warmer Gjithashtu kemi edhe ngrusin e fluideve, that we can give him warmed IV fluids through. ku fluidet intravenoze që jepen pacientit jepen të ngrohta. To help increase his core temperature rapidly. Dhe në këtë mënyrë ndihmojmë pacientin që të arrijë temperaturën trupore. Our adjunctive techniques Ndërsa ekzaminimet apo teknikat tjera shtesë që bëhen gjatë ekzaminimit, this is done in the trauma room, përsëri do të kryhen në dhomën e traumatologjisë, include the C-spine, chest, abdomen, and pelvis films, ku përfshihet radiografia shtyllës kurizore, krahërorit, abdomenit dhe pelvisit, blood work,
Gjithashtu bëjmë edhe analizat të gjakut, analizat laboratorike. And our catheter. Edhe gjithashtu vendosin e katetrit urinar. Okay, so the resuscitation and primary survey happens simultaneously. Ku në të njëjtën kohë reanimimi dhe vlerësimi primar bëhen në të njëjtën kohë apo në mënyrë simultante. Now we have our secondary survey. Dhe më pas kalojmë tek vlerësimi sekondar. Again, we're going to look at the head and neck. Përsëri ja shikojmë kokën dhe qafën. Where we find no injury. Edhe shohim se ku e ka lëndimin. The abdomen shows a distended abdomen. Shihet se abdomeni I pacientit është I zgjeruar, which is tender to touch. I cili është I ndjeshëm në prekje. The patient is guarding. Dhe pacienti ankohet. And the seatbelt mark is noted. Dhe për shkak se ka qenë I lidhur, edhe shihen shenjat e rripit që ka qenë I lidhur. Examination of the perineum. Ndërsa ekzaminimi I perineumit shows no evidence of trauma. Nuk tregon ndonjë dëshmi për trauma. There's good rectal tone. Gjithashtu ekzaminimi rektal tregon ngjyrë të mirë. And no gross hemorrhage. Dhe nuk ka gjak. The musculoskeletal exam. Ndërsa ekzaminimi muskuloskeletal shows a normal exam. Tregon shenja normale. Except a tender pelvis. Përveç pelvisit I cili është I ndjeshëm. The neurologic exam. Ndërsa ekzamimi neurologjik is normal. Është normal. Except for the depressed Glasgow Coma Scale. Përveç shkallës që jep shkallorja e Glasgow Comës. So anytime we have a patient, we always have to go back and reassess after any intervention is done. Normal pas identifikimit të rastit që kemi përpara çdo herë ai do trajtohet, mirë po kushti është pas çdo trajtimi t'i kthehemi përsëri vlerësimit primar. We gave him a bolus of 20 cc per kilogram. Pasi që kemi dhënë bolusin e parë me 20 ml per kilogram. And now his heart rate has come down from 180 to 150. Shohim se frekuenca e zemrës tash ka rënë në 150 prej asaj që ishte 180. But his capillary refill time is still 3 to 4 seconds. Mirë po, rimbushja kapilarike është akoma e vonuar, 3 deri në 5 sekonda. And his extremities are still a little cool. Dhe se ekstremitetet e tij janë akoma pak të ftohta. His plain radiographs are normal. Radiografitë e tij që janë bërë janë zakonisht negative. His hemoglobin and hematocrit are a little bit low. Ku shohim që hematokritin e ka paksa të ulët. His elevation of liver function studies. Ngritjet e funksionimit mëlçisë. And evidence of elevation of his dhe evidencat e amilazës dhe lipazës I keni shifrat e shkruar në slide. Which would make us concerned about pancreatic injury. Çka na bën me dyshu në dëmtim të pankreasit. And he also has blood in his urine. Edhe gjithashtu nga katetri urinar është pas se ngjyra është e errët dhe ka shenja gjaku. So in terms of stabilization, I'm thinking this child may need a transfusion. Nga këto shenja dhe shoh se pas stabilizimit ky fëmijë duhet t'i nënshtrohet transfuzionit gjakut. And his CT scan of his abdomen. Dhe gjithashtu skenimit CT të abdomenit. Shows a splenic rupture. Ku pas ekzaminimit shihet se ka rupturë të lienit. With pancreatic contusion. Me sasi të madhe të gjakut pankreatik. And liver contusion. Dhe gjithashtu në mëlçi. Typically we can manage this type of patient. Zakonisht këtë lloj të pacientit e menaxhojmë. Without a surgical intervention. Pa intervenime kirurgjike. We've been using ultrasound. Kemi përdor ultrazonin. At the bedside. Në pozitë shtrirë në shtrat. The fast exam. Sikur një ekzaminim të shpejt. I'm not very good at it. Nuk jam mjaft I mirë në ekzaminime me ultrazon. Because you can't teach an old doctor new tricks. Sepse nuk mund të mësojnë të gjithë doktorët ose mjekët me përdor. But all of our emergency medicine residents. Por të gjithë specializantët që janë në mjekësinë emergjente tek ne,
are very good at this exam janë shumë të mirë në ekzaminime të tilla and can diagnose internal injuries dhe mund të diagnostifikojnë për dëmtime të brendshme rapidly. shumë shpejt. Okay, I have many more cases, but I think we should stop now. Do you have any questions? Ka dhe shumë raste që kisha mujt me prezentu këtu para jush, por po më intereson nëse deri tash dikush ka ndonjë pyetje. Thank you, Professor David. Just to check, other hospital, do they have any question because running at time? Prizreni, nëse keni një pyetje për Professor David. Thank you very much. Faleminderit shumë. Faleminderit për prezantim të mrekullueshëm. Nuk kemi pyetje. Thank you to your very good presentation. It was very interesting, but we do not have any question. Okay, good. Thank you. Faleminderit, Prizreni. Kalem Gjakova, ka një pyetje për Professor Davidin? Is there any question there from Gjakova? Jo, s'kemi pyetje, faleminderit shumë për ligjëratën. Ju përshëndesim. Greetings to Professor David. Thank you very much for your presentation, and we do not have any questions. Faleminderit për pjesëmarrje. Shkojnë Mitrovica, nëse ka një pyetje për Professor Davidin. It was very interesting for me regarding to the hemoculture. Why do you need hemoculture if we know that we have to wait 2 days for the result? First question, and the second, how often are you do you implement a osseal route of liquid administration? Yes. We're using this only when we can't achieve a peripheral or central line, but we're using it fairly often. I don't know the amount, but Steve, would you say we use it 2 or 3 times a month? At least 2 or 3 times a month. And we have a new device called the EZIO, which is a drill that's very effective in getting the intraosseous line placed. I see. And Mblejo vështë për këta që e tha Dr. Davidi për tjertë, pyetja e mjekut ishte se sa shpesh aplikohet via interoseale, dhe Dr. Davidi thotë se ndoshta 2 deri në 3 herë në muaj e aplikojmë varësisht prej rasteve që i kanë prezente. Thank you. Thank you. Faleminderit Bacimus për pjesëmarrje. Gjilani, a ka një pyetje për Professor Davidin, ju lutem? Falenderoj profesorin për një ligjëratë mjaft interesante. Thank you for your lecturing. It was very interesting presentation. Desha ta pyes profesorin te ekzaminimi primar te qarkullimi u përmend identifikimi i gjakderdhjeve të jashtme, të brendshme, pastaj pulsi. A mos do të ishte më mirë që të prekim pulsin, pastaj shikojmë gjakderdhjen? Edhe çka mendon ti? You have been talking about the ABC primary examination, and under C there is the circulation. There are circulation problems. So you said that we first identified if there are any external hemorrhage, internal hemorrhage, and under number 3 there was measuring the pulses. Don't you think that we should first measure the pulses and then to check if there is an external or internal hemorrhage? Isn't it better, or you practice it in this way like you presented before us? Anytime we see bleeding, the first thing we want to do is stop the bleeding. Sa I përket të vlerësimit apo identifikimit të hemorragjisë jashtme të brendshme dhe matjes së pulseve, sa herë që kemi të bëjmë me ndonjë gjakderdhje, ajo që më së pari intervenojmë është ndalimi I gjakderdhjes. E mandej masim pulset. Faleminderit, dhe çka mendon për emergjencat pediatrike në Kosovë? Another question is, what do you think about pediatric emergency in Kosovo? I'm hoping we can help.
Besoj se mund t'ju ndihmojmë. Faleminderit Gjilani për pjesëmarrje dhe për pyetjet që i keni bërë. Të shohim tash në audiencë ka një pyetje. To see if there is any question from the audience here in Pristina. Jo, mikrofoni. Okay. Unë të ndëgjoj, po së ndëgjojnë ata atje. Të traumat të fëmijët kur kanë problemin në trauma abdominale. When we have pediatric cases of children that have abdominal trauma, nëse e vërtetojnë se është lëndimi mbrëmshëm, gjakderet mbrëmshme në abdomen. If we identify that there is internal hemorrhage, me onë të ultrazonit, using the ultrasound, a e dërgojmë prapë në CT për me hyrë në sallë apo pas CT? Is there any need to do a CT radiology examination before you send a child to the operation room, or you can send the child to the operation room without doing a CT? You'll have to ask your pediatric surgeon. Duhesh me pyet, po thot kirurgun pediatër, qyshaj po. Ai vendos do të thotë. Qysh po të thot ai? Nuk është asnjë. Some surgeons want the CT. Sepse ndodh që disa prej pediatrëve dëshirojnë me ju referu CT-s. But if the patient is in life-threatening hemorrhage, po në raste të tjera kur pacienti është në kërcënim për jetë, we take the patient directly to the operating room. E çojmë pacientin direkt në dhomën e operimit for exploration. Për eksplorim mjafton veç një ultrazoj i krymë. But again, that's the pediatric surgeon's call. Por prap gjithë kjo varet në bazë të kirurgut pediatër, qysh ai e preferon me e pas. Nuk është rregull, mirë. Thank you very much. There is another question, David, sorry. Okay. Kush? Një mbëshkrim ishte aty se airbagsi është i rrezikshëm për moshën fëminore. Ndoshta me sqarue për fëmijët po në shtëpi. In one of your slides there was written that airbag is of a high risk for children. What happens is if small children are in the front seat, Ai arsyeja pse e konsiderojmë airbagun si të rrezikshëm për fëmijët është nëse fëmijët e moshave shumë të ulta gjenden të ulur në ulset e përparme, çka nuk është e lejuar. They can the bag can actually the bag can actually hit the neck so hard. Kur ata ndeshen me airbagun, airbagu mund t'ja u lëndoj qafën, me marrë lëndime të rëndë të qafës. It ruptures the transverse ligament. Dhe e bën qamin e ligamentit transversal. Normally this should be a very small space. Ku zakonisht është një hapësinë vogël. This space gets widened. Dhe ajo hapësinë zgjanohet. If you look at the Qëse shikoni këtu, the odontoid, the cervical vertebra number 2, the axis. Qëse po shihni zgjanimet që bëhen tek vertebrat. Oh, what happened? Oh. There's the transverse ligament behind. Po shihni që është transversi që ka mbet mbrapa. This holds the odontoid in place. Dhe damtimi që mund të jetë kriju, pjesa e verdhë. There's so much force from the airbag. Edhe kjo krijohet për shkak të forcës të madhe apo shtypjes të madhe që i bën në fytyrë airbagu fëmijës moshës të vogël. It ruptures this ligament. Dhe e shkyn atë ligament. And it can cause a serious cervical spinal trauma. Edhe mund të krijoj traumë serioze cervikale të shtyllës kurrizore. Okay. Faleminderit.